Duke u marrë, sot do të flas për një temë jashtëzakonisht të rëndësishme që besoj se meriton vëmendje të përqendruar dhe përkushtim njerëzor deri në minutin e fundit të kësaj videoje. Sot do të flasim për fenomenin kur e vërteta vritet dy herë, herën e parë nga krimi dhe herën e dytë nga propaganda. Le të dëgjojmë fillimisht se çfarë guxon të deklarojë publikisht një person si Hysen Berisha në televizionet tona. Dëgjojeni me vëmendje këtë akuzë. E po unë që me lidhë me Vučićin. Dhe pastaj mora fjalën në kuadër të replikës dhe i thash, zonja Pacolli, ju s'pari duhet me sqarue dhe me shëru opinionin publik, në kuloaret e të cilit thuhet se Fitore Pacolli e ka shtyrë nga balkoni, e ka vrarë Arbnor Dehajn. Kështu thuhet në të gjitha kuluaret e Prishtinës. Kështu thuhet pra, nëpër kuluare. Kjo është baza mbi të cilën ndërtohet një akuzë për vrasje nga njerëz që pretendojnë se kanë përgjegjësi publike. Por, a ju tingëllon kjo histori e njohur? A e keni dëgjuar ndonjëherë këtë skenar, sidomos skenarin e hedhjes nga balkoni dhe fajësimit të familjarëve apo bashkëpunëtorëve? Le të kthehemi pas në kohë në janarin e vitit 2013. Për ta parë skenarin e ekzekutimit të Hamdi Sopës, zëdhënës të atëhershëm të Qeverisë së Republikës së Kosovës. Më 29 janar të vitit 2013, Hamdi Sopa gjetet i vdekur pasi ra nga kati i nëntë i një ndërtese në Prishtinë. E skenari i parë i cili u përhap menjëherë vinte nga struktura të caktuara propagandistike dhe mediatike të cilët e nxorën lajmin se Sopa ishte vetëvrarë, ose se kishte kërcyer vetë në gjendje të rënduar emocionale. Kur skenari i parë nuk piu ujë tek publiku, filluan të portretizonin dhe të përhapnin thashethëme se Hamdi Sopa ishte shtyrë nga ballkoni nga vetë vajzat e tij. Por, cila ishte e vërteta e fshehur e këtij skenari? Raportet mjeko-ligjore dhe hetimet e mëvonshme treguan se Sopa ishte therrur me thikë përpara se të hidhej nga ballkoni. Një ekzekutim i pastër politik, i paketuar si tragjedi familjare për t'i mbuluar gjurmët e vrasësve. Nuk ka asnjë dallim nga ajo çfarë thotë Hysen Berisha sot. Dëgjoje edhe një herë. Ju s'pari duhet me sqarue dhe me shëru opinionin publik, në kuloaret e të cilit thuhet se Fitore Pacolli e ka shtyrë nga ballkoni, e ka vrarë Arbnor Dehajn. Kështu thuhet në të gjitha kuloaret e Prishtinës. Kjo nuk është thjesht politikë e pistë, kjo është një doktrinë e pastër e stilit rus e luftës psikologjike kundër të vërtetës. Hapi i parë, mjegulla dhe konfuzioni. Sulmohet e vërteta e pastër, vrasja paraqitet si hedhje nga ballkoni, duke e zëvendësuar me një teori konspirative aq absurde, saqë publiku detyrohet të diskutojë për absurditetin në vend se të kërkojë përgjegjësi për krimin real. Hapi i dytë, projektimi i fajit tek entitetet që janë të targetuara nga entiteti kriminal që i ekzekuton vrasjet politike. Pra, ndërrimi i roleve. Vrasësit ose mbrojtësit e sistemit kriminal i akuzojnë viktimat ose bashkëpunëtorët e tyre për krimin që ka ndodhur. Pra, përdorimi i frazave si thuhet nëpër Prishtinë ose flitet nëpër zyra për ta futur një gënjeshtër pa pasur nevojë për asnjë provë materiale, duke u bazuar në analfabetizmin funksional të masave që ushqehen me thashethëme. Por këtu, të dashur shikues, e ka përgjegjësinë edhe studioja televizive, sepse gazetaria ka përgjegjësi të integritetit të informacionit. Nuk mund të tolerohen të tillë të cilët flasin çdo gjë pa asnjë fakt. Pse i di dhe mund të identifikoj këto operacione taktike të stilit rus të përmbytjes së informacionit apo luftës psikologjike kundër të vërtetës, me të drejtë ju mund të pyesni. Gjatë punës sime si gazetar dhe raportues mbi operacionet e zgjerimit dhe ndikimit rus në ish-republikat sovjetike në të paktën 10 vjeçarin e fundit, i kam studiuar këto doktrina në detaje sepse na është kërkuar nga redaksitë e gazetave në Londër me të cilat unë kam punuar si gazetar. Ndaj, edhe sot i identifikoj kaq qartë sepse kur diçka ecën si një patë, flet si një patë, bërtet si një patë, ajo është asgjë më shumë e asgjë më pak se një patë. Këta njerëz, si Hysen Berisha, flasin dhe veprojnë përpikshmërisht me manualet. e luftës psikologjike të doktrinës ruse. Prandaj, përgjigja që Hisen Berisha dhe shpura e tij duhet t'i japin opinionit publik, nuk është se çfarë dëgjuan nëpër kuluare apo zyra të thashethëmeve të çajtorëve të xhelilëve të tyre të SHIK-ut vrastar nëpër Prishtinë. Pyetja kryesore është kush ju trajnoi zoti Berisha, kush ju mësoi t'i aplikoni këto teknika të zeza të luftës psikologjike të Rusisë kundër popullit tuaj? Nga kush e morët këtë zanat të flliqur për t'i shndërruar vrasjet politike të orkestruara dhe organizuara nga SHIK-u vrastar në thashethëme e kuluari? Kosova nuk ju ka borxh më. Ju i keni borxh Kosovës dhe duhet të përgjigjeni një ditë apo tjetër për krejt këtë flliqni që po e bëni.